Përshëndetje shikues të Koavizionit, përshëndetje shikues të emisionit Një Kafe me Lavin, takohemi edhe këtë të djele bashkë me ju. Uroj dhe besoj të kemi një të djele të këndshme relaksuese, aq më tepër atraktive. Si çdo të djele tjetër, ne mundohemi gjithmonë që t'jemi bashkë me juve. Bashkë me juve duke munduar ta sjellim më të mirën në shtëpitë juaja apo aty ku keni vendosur të na shikoni. Faleminderit dhe jam shumë i patëmirës secilit prej juve që vazhdimisht gjatë tërë kohës na komentoni, na shkruani, na lavdroni. E besa, faleminderit edhe juve që na kritikoni. Për shkak se pa kritika na nuk mundem ndoshta më përmirësu edhe në anën tjetër me qenë pak më atraktiv. Gjatë ditës sodit, unë e di përpët materialive të shumë të atë cilat janë, unë kam edhe miqë në studio të emisionit Një Kafe me Lavin, cilë vinë edhe një farë mënyre përjetojmë shumë qka bashkë. Sot, unë e kam një mikesh timen, mikesh e dashur edhe për juve, kam përgatit shumë qka për ta, edhe pse nuk e kam për momentin në studio, unë muj me zbulu paka shumë, për shkak se ndështë ako me bo për me qajtë. Pse po e thëmë këta? Pa prit me të vinë pikrishtë Një Kafe me Lavin. Adriana Matoshin është knasësi që e kam sot në studion e emisionit Një Kafe me Lavin, edhe do të flasim shumë qka me të për jetën e saj, për diqmerin e saj, për punën e saj, veprimtarin e saj të Adrianës. Por duke më sharuar sepse pjesën e ditës sotit prapë vazhdojnë ajo sfida e cila vazhdan. I kam dy djemë të cilet faktikisht janë pjesë e garës, pjesë e sfidës së emisionit Një Kafe me Lavin. Me ta, këto momente, do të njoftoheni se kush janë djemët të cilet faktikisht janë pjesë e emisionit Një Kafe me Lavin. Përshëndetje shikues të emisionit Një Kafe me Lavin, unë quhem Venari Supi dhe vinë nga Prishtina. Jam student i komunikimit MASED, gazetari AAB. Arsyeja pse kam vendosur të jem një bashkëprezentues në emisionit Një Kafe me Lavin, është që ta provoj veten në këtë drejtim dhe nëse jam i zgjedhuri për të shkuar drejt finales, do të kem shumë befasira për emisionin dhe shikuesit e Një Kafe me Lavin. Përshëndetje, unë jam Ridvan Zharku dhe vinë nga komune Kaçanikot. I diplomuar në Universitetin e Shkencave të Aplikuara në Ferizaj, Fakultetin e Inxhinierisë dhe Informatikës, njëherë dhe student i fushës komunikimit në Universitetin Publik të Prishtinës. Arsyet në basë në shfaqa interesimin tem për të aplikuar për bashkëprezentues apo moderator të emisionit janë se duke njohur sfondin tem akademik, përvojat, eksperiencat e mia, besoj që jam i përgatitur mjaftueshëm për një pozitë të tillë. Arsyeja tjetër më faktike qëndron konceptin garë, ku çdo secilit na jepet mundësia që faqim potencialin dhe aftësitë tona në mënyrë që drejt për drejt do të bëhet dhe gjykimi për kualifikimin tonë, dhe pse jo dëshira për qenë pjesë një stafi të tillë. Për fond me shpresë që të pranohem dhe pse jo të pëlqejmë nga audienca. I shkuam edhe unë juftuat në përmjet videos bashkë me këta dy djemë, që faktikisht unë i kom pjesë të emisionit sëllë. A kene emociona jo? Fillimisht jo, shpresojmë që edhe këto që i kena pak t'i kaluaj. Shpresojmë që na ke kalu lapë emocionet, para prakisht. Jeni gati gjithë shka? Në regull gjithë. E murët vërë që keni Adriana Matoshër? Po. E dini regullat që faktikisht kur të bënin pyetje një o një tjetëri i kenin dhe gjojësët vërë. Po edhe gjatë prezentimit, gjatë bisetës unë që e kom Adriana, një i keni kufjet në vërë. A keni diçka më shtu për fillim kështu për start? Jo. Jo, veshë mirë presëm Adriana në emision edhe përgohë me pyetje tona që i kemi pregatitur. A i keni përgadit? A keni mi përgadit? Kena mi përgadit. A i keni përgadit. Jo, mësë mëndojnë shikuesit fakt që këta e kanë ditë ma heret jo, sëtë miret vërsh. Gjithë që ka miret vërsh, para prakish dhe më thonë që Musafiri është në studia, që me qenë njëre ma transparente. Juve dyve fat, ju përreqë ullësja këtu bashkë me ndëgjojse gjatë gjithë kohës, mundin në zënë një vendin kush ku doni, s'ka lidhje ku jeni të vendosëm, aqë ma tepër sepse vim të këpjesa edhe e atyre cilet faktikisht duhet për t'i falenderuar cilet janë pjesë emisionit Një Kafe me Lavin. E më staroj që do një kalocin,
sëd e kam në studio në emisionit një kafe me Labin, e dini që Donika punën me Tajnën, punën me Ona Kabashin, me shumë personalitete, ku në fakt do të mundohet sot të bëjë një dizajn, edhe aj dizajn pse jo mos shqitë të shkon për një familje të cilën ka nevoj. Gjithë këtë studio që ishte një gigante, e cila pytjet për më vinë ko pas kohë, edhe pse për mundohet a gjatë tërë kohës, ta spjegoj, magistralen Prishtin Ferizaj, jo me dalë në autostrad, po në magistralen, ku ka qenë edhe për para, është bini. Krejt këto gjana cilat faktikisht unë i kam në studio në emisionit një kafe me Labin, mundri me shku të bini edhe mi gjetë, për shkak se i ka gjitha. Gjitha këto cilat faktikisht unë i kam në studio. Golden Eagle, faleminderit për energjinë të cilën më jap gjatë 3 orëve, po nuk është vetëm Golden Eagle, sepse edhe relaxi, ka një shije të veçantë. Qoftë vishnjës, qoftë pjeshkës, qoftë mollës, qoftë dardhës, qoftë se cilit prej pëmbe, që faktikisht tjep energji, ashtë ma te përdojnë me pas ju në shtëpinë e juaj, në trujezën e juaj. Lakeside Hotel, ju keni pas mundësin edhe juave në kalume, po edhe storje në përgaditëm për kresh prej atjet, hotel gigant me 5 yje, magistralin Prishtinë Vërmic, njëri prej restoraneve ditore, mundire me shku lirisht me përdor specialitetet, si të mos që janë të peshko që vinë, kemi edhe pak kod dheri të kapja zyrtare, ku fakt javlen shkohet, ja vlen një vikend, ndoshta edhe të kalohet. Sepse i ka gjitha, qofë me pishina, qofë me spa, qofë me sauna, dhoma standarde, dhoma luksoze, zdisa restorani janë mrenda për mrenda, kështu që mbetet shihet vesh në hapje. Okej, kafën e mirë që ma jep në studio në emisionin një kafën Labin, ju e dini që është kafja e vetme apë Swiss Cafe, që gjatë 3 orve unë jëmë bashkë me ta. Faleminderit që është pjesë e imja. Dojnë me pas edhe ju apës Swiss Cafe, qofë në lokalet e juaja, apo edhe qofë pse jo në shtëpin tuaj. A në Megastore është kudo në për Kosovë, ju e dini që me shku gjithë shka me vendos saj përket shtëpis, qofë të elementeve, mobilimit shtëpis, po edhe pse jo dveshjeve lëjshme që ka, prej fëmijëve deri tek të moshuarit. Eriscom është kompani e marketingut në Zvicër, faleminderit që është pjesë e imja, reklamat, sidomos ju që jetën e në për diaspor, mundën i faktikisht me shku drejt Eriscomit, mu drejtu edhe pse jo me mu përcaktu, a do një të një kafe me Labin, a do një ndonjë televizion tjetër, a do një ndonjë emision tjetër në këtë vë, kështu që mundën ju biznesë, sidomos që jeni jashtë vendit. English Language School, mënyra e komunikimit gjuhës angleze, mënyrë individuale, është praktikume, javlen shkohet edhe të mësohet gjuhë angleze. është pjesë e imja. Gjitha këto video të cilat faktikisht po e realizojnë guzoni bashkë jashtë në teren, po i realizojnë bashkë me produksionin Vello, kështu që produksionit Vello, unë më i mëjson falimderit që është pjesë imja, po edhe ju dosme në juj për më realizu për më rekulli e dini që është Vello. Arrom, studio kam sa dush, përshkak që e kam lulisht në Labi, javën tjetër, po na vjene edhe të të marë, se, kështu që javën tjetër kemi me pasë edhe shumë lula këtu në studio, përshkak që lulisht ja Labi, edhe bëni përzgjedhjen ideale për buketin e lulis, për t'ja dërgu dikujna, në faktikisht për 8 mars, pse jo. Po mundin edhe për 7 mars, pse është dita mësusit e mësusës. Kështu që mundin edhe për 7 mars. Ona Dent, dok, faleminderit për mbin bajtje, për zbukurim, për gjithë shka dhëmbëve. Kështu që Petrit Ademi, duheni me shku se cëdej prej juve me vizitu. Pika Grup, pasëron për mërkullin studio në emisionit, një kafe më Labin, faleminderit, që është pjesë e imja. Golden Imperial është restorani i dasmave në Prishtinë, javlen të abon të realizoni ndrën e juaj, pikrisht ju që jetoni jashtë vendit edhe vini, martohonim dhe jeni në Prishtinë, pse jo në Golden Imperial mësë me realizu. Po, e bukurin, e salës, mikpritjen, dashamirësin, gjithë shka të jep grand dekori. Kërë që faleminderit Shemës, e cila është pjesë edhe e imja, po pse jo, me më tira dhe mu me prezentu, mundur një të Albin fotografi me realizu, kështu që e kemi një pakët për bashkë, po më duket. E di që këta postundjam të shumë shpejt të një kafe me Labin, unë e vishë një foto e kom postu edhe mbeta pa postu foto tjera, po postaj gjatë kohës,
Telkos, faleminderit që je bashkë me mu, sepse internetin në studio e kam shumë të shpejt. Faleminderit Telkosit, faleminderit për shpejtësin që e ka. E kurse, unë udhëtoj gjithë ka në për botë. Ku ka... ku e rogë Shqipnia? Ku e rogë Shqipnia? Dhe me dhonë, me basra parë Shqipnit gjithë ka. Unë e përzgjeli edhe e kom me fatë që e kom pjestimin Eurokohën. Eurokoha, Eurowings, faleminderit shumë që është pjesë e imja. Okej, djem që dytë kini qenë pjesë e imja, po kini qenë edhe pjesë e eksperiencës në Glam Radio. Kështu që dojmë me shiku pak atmosferën e punës qoftë këtu, qoftë edhe në Glam Radio, e pasaj këthejhemi bashkë me Adriana Matoshin, unë atje e ju këtu, po që patë suksesat. Faleminderit. E ndjekim storin bashkë. Pravë dhe me thonë jobi me ato sendet e njejta. Më mdo këtë gjdo jobë për sëri këta dhe për janisi të shku gjdo jobë të tërku e njejta sendet. Kanë kalu disa jobë. Kanë kalu disa jobë ku faktikisht ju veç e po i njini sfidus, po i njini garen, po i dini qysh po shkojnë tek po bot. Ju ka rame për cilë dhe punën si punë, qysh po bot, qysh kohët një kafe më lavin. Kështë që hajde mu po më interesën të jo, dhe sot që kemi po. Që shu ka dokë? Në të vërdet, në ato që e kina prit, nuk u konë, po faktikërë du të mu mësull, du të mu balafa qu, përshkak që me qënë se kemi zgjedhë vetë këtë sfit apo këtë gërë, atër du të mu balafa qu me një realitet të ti. Me një realitet, dhe më thonë, nuk, kjo është për që se keni prit që në faktikërë kemi qenë dy ka dy konkurent? Po, ka dy. Okej. Sa ju i keni mujt mi pa konkurent? Më kësha mujt të një shtu më sport e konkurentet, përshëtë se kanë qenë në shumë të përgatitun, në fillim, por më deshta më shtu një fat më shumë se ju po të aprit frik një pe Sebastianit, kur na e fat atë vrëllëshëm atë emocionin e tina që shprejt ndaj neve, por besoj që kena me dojë që gjithë mirë edhe tjetë një përgjithë e so me duar për emocionin tuaj. Okej. Kështë që qëka ju dhe një sëtë me ditë ma shumë? Besërën e kështë është me pytën a ka regula strikte, ka shi neve si konkurente në kundrejt pytjeve cilë këna mja bo musafirve, apo jeni të lirë me prejkë tematikat ndryshme? Jeni të lirë për me prejkë tematikat ndryshme, zakonisht konkurent e kini po që ka ndashtë që ka ndashtë vetë. Sfida është sfit, gara është gara, edhe unë nuk mëj me thonë që se kom të i kalu sfidën e juj, për shkak që edhe unë, kom qenë në atë për ju, kom qenë në gara, bashkë me televizionet tjera që unë konë, bashkë me prezentuës tjerë, për me mbri edhe për me arritë suksesin sot ku jam. Qa e bërë një prezentuës për me mojtë prezentimin të misionit, dhe me thonë pozitiv, me bo ma atraktiv, që mësë më të rejkë shikuësit për i qatë i emisionit. Unë që të mënë të më kreativitetin dhëtë me pasë. Kreativitetin dhe më tonë është dhe më zërshë me pasë kreativitetin, një dashni me pasë. Dashni për qatë punë që e bërë. Unë e këthena i shë edhe sandet e vjetra cilat ju në konë. Po e marë shembol e të regoha që kërë po në Tajlanda në atë periullë në ajë sandet, më tonë që unë e këthena prap të sandet që ju në konë para që ku mbu ma heret. Aja, qka u konë interesit, qka ka, pse e ka pasë që kushmerin, a duhet më këthy me bo që ato, a duhet me bo të njëjten, a duhet me ndru dhe më tonë, a duhet me ndru konceptin, a duhet me ndru i dirë.
Përshëndetje shikues të emisionit Një kafe me Labin, jemi përsëri në këtë të diel, duke filluar prej orës 12:10 me mysafirët të ftuar në gjatë emisionit. Përshëndetje shikues të Koha Visionit, e posaçërisht ju shikues të programit apo emisionit Një kafe me Labin. U takuam sërish të diellën për të sjellë tek ju gjëra pozitive me mysafir dhe duke prekur tematika të ndryshme. Benuari na tregoj jashtë kamerave se nuk e ka bërë herë të parë se ka eksperiencë me radio në fakultetit të ti. Ndërsa Ridvani thëtë se ka bërë herë të parë, për nëse tash kemi me i pas, se si e kanë këta aftësin me bu një hyrje të një emisioni në radio. Djema, mundeni me i në gjitë të gjusët lirisht edhe tash shkojmë. Jemi këtu me pozitën numër 3 të këngës Dhel për Dinake nga Muziku. Ndërsa jo dëgjues, jeni në tingu të këngës Dafina Zeqirin me Recreate. Në gjithë darë më fundë, ju të regojmë pas gjithë prezentime apo pas gjithë hyrje që e bojnë kandidatët e Një kafe me Labin. Nga një këshillë rrethasaj se se kanë startu emisionin. Për shambull, Venuari, kështë e shpreje klishe, si kur ajo rikthehemi, ose të dëgjues të nderuar. Këto janë shpreje të konsumuara, që nuk janë të gabume, veç se duhet pak ma rol me i përdor, duhet me gjithë format të tjera me të cilin të afrën dëgjuse. Ridvani, për shambull, kështë e këndim në të folur. Gjatë të folurit nuk duhet me u bo, me u lasdru në atë kuptimin që me zgjatë fjalla, për shambull, në këtë formë. Duhet me qenë ma dinamik në radio, se radio e dënë energjin. Labi, dëgjohemi edhe shihemi në fakt i javën tjetër. E kemi shikuar edhe punën në Glam Radio, por gjithashtu edhe punën në Një kafe me Labin, bashkë me dy djemt, ku faktikisht tani këto momente veç djemt i kanë dëgjojse të mvesh, e unë po i përgatiti kafet për atë mikeshën time dashur që e kam, edhe që është mikesh e juja. Unë thash që në fillim të misionit kemi me pas një knatësin që bashkë me të sëtë kemi me përjetu shumë qka në kuadrë të emisionit Një kafe me Labin. Po e thëmë shumë qka sepse ju e dini që gjanat pa prit me kuadrë të une. A këm atë dashnin teme me shtime kajt, a me kesh, a me këcy, nuk e di. A me thëmë, unë vishë po kalen atë pjesë, këta 2000 dhjonë po më doket, muzika po njëhet, zdupci. Adrian? Hello. Osh knatësi, osh shpirt që të kam në studio në emisionin Një kafe me Labin. E di, sëmë për gjdo det. Halim diri zamër. Halim diri shumë që jemi bashk, ashtë ma tepër që jemi bashk edhe me shikuesit. Që shihem asë parti? Te për mirë, kesh të flajt. Kam du drejt, që ashtë mirë po Nina, si në shpirt. Halim diri shumë që më këthirë, se pas na pas nevoj mu knash pak. Besoj dhuroj që kemi me pas një përjetim shumë të bukur bashk. Në anën tjetër po ishe dhe më tonë dy djemët cilë faktikisht janë atje, edhe dy djemët cilët në fakt garojnë për bashk prezentim me mua. Apo të përqen vetje? O zëtë, që ka pas ka dalë që ke... Temën. Vi që të mlaz beshit, o zemër, ti ki zemërën e mirë, ki shpirtin e mirë. O e di, që ato vishta shu habita, po këta djemë, po. A për të pëlqenë, do më tonë, kështëm. Qysh? Si fizik, njerë, e mas andej, ki me këqyrë qysh dhja dalin të intervista. Po s'ka djemë të këshin Kosovë, kështu që ti për të mirë, te për bukur. Qështë për do këtë ideja si ide kështu me pas bashkë prezentus? Mu po më pëlqenë shumë iniciativa jote, se nuk je prej aty në njerëzve që këqyrë vesh për veti me punu, edhe mos me jep që atot që te e din, që une e di që te e ki, që s'nallë shkër, tash me t'lafdu në emision para krejt vea, po une e di, edhe
tepër. Regjia po thot bom bom pak. Bona? Okej, okay, pret. Pra. Nal nuk. Tepër shumë, po më vjen mirë prej teje që ja jep mundësinë njerëzve të ri se ka shumë talenta në Kosovë që muin me konë moderator shumë të mirë, por nuk e kanë mundësinë edhe nuk din ku mu qasë. Kështu që ata që e shohen, sigurt kemi u jep motive edhe me armë aplikue, me... Me përfat po këtë se o shkry. Numri u konë shumë i madhë. Ka qenë numri shumë i madhë, po mesin, dhe me thone, gjithë atyre 20 veta janë përzgjellë, që ka dy, dhe me thone, me qenë pjesë të misionit, pastaj 10 janë që shkojnë drejt gjysë finales, e finalja, kush është, Ma i miri e kalëzën vetën, ma thënë dhe i për me qenë. Lëmi ajo se ajo që ka më zgjedhë. Katastrofë të ja, bo aty nëse për më këqyri. Ata me në këqyri për më në anisë në aninë. Po dhe? Ajo që ajo kresurja. Okej, okay, Zamër, na do të flasim bashkë, pas taj do të shkosh edhe dhejtë ta, edhe ata e kanë minutat e vetë, a ka 5 minuta për intervjist, besoj që kanë me pas një intervjist kënshme edhe bashkë me ty, ti e shumë e letë, për intervjist. Zamër, gjatë ditës sotit, kom mundu më faktikisht me nda diçka prej punës tënde, prej jetës tënde, prej gjanave tuja që cilat faktikisht i ki. Unë e di shumë mirë që punën që e ki me plët vullnet edhe me plët dashni, pse e dënë bi gjitha. Edhe suksesi as pak nuk po të mungon. Po, kur jebë zërë me punu, nuk i mungon kërkujnë asë mu. One e du punën tem që e bëj, i du njerëzit për rrath, motivojnë shumë, mi qelin do ventila, inspirona shumë prej kit njerëzve që më rrëthojnë. Edhe përvojat jetësore, do më thonë takimet, që i kam one ato kitë më shërbejnë për profesion temin, kështë që sot jëmë shnësh, mirë, nuk kam unalë, tash sa kam e zgjatë që kjo nuk e di, edhe pse ka një herë na lodhëm, se edhin që është puna jonë e fështirë, edhe fizikisht edhe psikisht edhe gjithë qysh, po mundona më konë sa ma e afërt me publikon edhe me japë matë mirën prej vetit. Zamara, në di që në fakt njerëzit dojnë. Njerëzit dojnë edhe qmojnë edhe të respektojnë. E mbi gjitha, kudo që shkonë, e ki raportet shumë të mira. Me kënda, dhe më thonë, takosh me një fëmi, din me shtrëngu, me ledhatu. Takosh me një më shumë, din me jep dashni edhe për krahje. Që është bënë ty mundi ku faktikisht sësini njeri të respektan edhe të danë? One, zdia ka lumë të një matë madhe, po nashta pse one jepi dashni për i vetit, nuk ka ndodhë hala, ka edhe për atë në që së mdojnë. Po, ka, ajo kuptohet, ajo nuk po, ka... Po, momentin që one rri me një njeri një herë, nështëta ma shumë se një 10 minuta, edhe nështëta ma kur nuk takohëm, qaj njeri kur njetë s'ka me mujtë me më harru. Për qash pak minuta, se e kam qatë farë elanin, që elo të personit tjetër, kush do kofta, është i vjetër, është fëmija, është. Se, une nuk jam ashtu asi tipi për shambull që koncentrona me këqyrë në sy edhe me këqyrë qëfa njeri është që thojnë do plëto, në sy një njerës nuk është i mirë, është adë, për mund këtë njerëzit jënë të mirë, deri në një moment kur nuk më bojnë diçka cash. Momentin kur më bojnë cash, unë vishë tërhekna. Nuk e vazhdoj as shëshnin, as raportin, as kur gjo, as nuk i bëj cash, as nuk menoj cash, as nuk menoj heq. Edhe veç tërhekna dhe vazhdo jetën e lumëtun me këta tjerë që mdojnë. Kështu që është tepër mirë, edhe më konë pozitën të eme, është halja ma mirë se e she sa je e mbushën me njerës të mirë, edhe sa për redhë vetit ki njerës veç pozitiv. Zamër, këto momente, sa jemi bashkë, unë edhe me ty, unë e te, unë për ta jepi një mundësi, në fakt që ti me prezentu emisionin një kafe, me labin se unë mytë për me dashë me pas emisionin dhe s'pa ta jepi. Unë me prezentu, a? S'pa ta jepin, për më ndojnë karakterin e sasë, s'pa ta jepin. S'pa ma jepin, po s'jumë tek, unë, me madhon një emision, se...
Po pritaj, se me bom o tek se kanë qare. Përshkak që unë pëtëm urime edhe njere për suksesin, edhe ashtë ma tepet e Osamir, përshkak që në fakt ka ndryshu konceptit gjithë shka, edhe më kalon për shtypje jashtë zakonisht karakteri dhe roli, dhe më thonë që e ki i sasës në të, po të temat, të do tema po prek, diku, diku. Po ma shkrujnë që ashtë tonë, je ka shkon largi. Vallaj, vëllë, pithaj dhe kufi dhe... Ama, one nuk... A pëtën që atë, ma shkrujnë, ma kanë shkru skenarin, one dhënë i përmbahna skenarit, nejse kur shtoj kështu në esen diqka, është diqka tjetër. Po, sasa, nuk përdu me thonë, po, diqysh, adin kur të botë një kohë gjatë, e lunë një rëllë, të njejt, tani po menoj one që ju këm bo bajat njerëzve. Ju ka bo bajat qaj karakter njerëzve. Mu po mdo këtë, ashtë nuk e din, ashtë ta mu ka bo bajat pak, e po menoj që ashtë të. Po munona me jep matë mirën pi vetit, edhe me maj që atë sasën që shukon, po ka ndru rëthanat, ka ndru koncepte, ka ndru shumë mrena njerëz aty, një skenarist, një regjisor, një ashtu se punë shumë se cëllë qëtash. Edhe është fështirë tani kur në mësohëm me dikën, si qëtash më mësu me ty, edhe shka i labit, të ashtë hajde valla, është te për si me ta hek një dorë, një vesh, një aden. Edhe neve tani po na vjen pak entuziasme, po munohëm gjithmonë më konë që aty për publikon, se e di që publiko në dënë, po halë aqë në dënë. Ajo mbi gjithashtë. E dashur, unë jam mundu dhe me thonë do fotografia, të nga nëzirë edhe pirjetave sociale që i keti, në faktikisht një do të munduhem edhe gjatë emisionit, edhe mi pa, dhe me thonë fotot tuja, karaktereve, ndryshme, dhe me thonë ashtë ma tepër, ju ndështa më fokusu të Osamiri, sa është puna jote si Adriana Matoshi, një pun e gjatë, një pun... 20 vjetë. Shumë e përkushtushme, po që nuk kanë mungu asë njëre sukseset në filmat ku ke qenë prezente. E vërtet, pisha do fotografi që të filmit Zana, të filmit Shpia Agës, të festivaleve në Kanadë, TIFF, kesh edhe dikun tjetër se di ku kesh, se pas ka ikë që a i sen. Është një punë e jemja 20 vjetë. Po. Deri sa ku mardhë qëto. Njerëzit menojnë ose kërë shojnë si finalizim një projekt, një film, thojnë u shumë i mirë ose si pëlqenë ose ka vend për kritika ose të kritikojnë, po sa që a ke boti me mri që të, kërkësh nuk mundët me di. Për kushtimi jam maksimal, dashnia për punën, për ekipin, për rolet, është shumë ma e madhe sësa krejt lodhja mrapa. Filmi Zana, ma si veç dollë foto edhe që kjo, si jom të ditë ku jëmë. Je jashtë diko? S'pe di, se si jom të e pas e ljarë, po... Okej... Vine në besta këto? Po, jom konë në Tetovë, të festivali internacional. Po, po. Këm fitu qmimi në aktorja ma e mire festivalit, se këm marrë pjesë me një 4-5 filma, dhe së patën qare, jam shumë. Edhe... Jëmë përmenë në për intervista, shumë këm dalë që këm folë për filmin Zana, për suksesin e filmit Zana, po një kësisht u konë edhe Shpia e Agës, u konë edhe... Jam hupe. Edhe një tjetër, edhe një tjetër. Unë përtëm që shumë role që ki pasë, është shumë efshtirë, ndështë edhe mi majtë me në gjitha. Po. Përshkak se 20 vjetë nuk është pak, Adrian. Ta është 20 vjetë edhe sa e sa shfaqet, sa e sa filmat, serialet, dhe më tonë... Njerëzit, nuk e di njerëzit, më vjen keqë për shambull që s'kam pas mundësi me për cilë karjerën të me si aktore, po më kam pa shumica si Sasa. Po. Edhe Sasa është kogja vështirë me lujtë. Me lujtë, po. Budalitë, më falni. A vëdinë, së është shumë vështirë, mi bo njerëzit me keshë dhe mi bo njerëzit me të besu që ti për një meje qaj personaj, se shumë shpesh ka ndodhë në rrugë, adem kanë minu që jëmë qajë. Po. Hej, oj, budalitë, ose kanë ardhë
Edhe një stil pak më ndryshe se sa që po. E me bo njerin me besu që për një maje që ajo është pak se... është të vështirë. E dashur, unë e thash, puna e filmave, puna e teatrit, puna e karaktereve, puna e sendeve, dhe më thonë gjithmonë. Po, unë e dashta me fillimin e misionit, me këtë pjesën e parë, mi përmbledh komplet punën tonë dhe si edhe... pak ka shumë e ndoj emocionit, për shkak se gjatë sotit në krejt që të rëgjohë këna me pasë bashkë. Kome fol me ty... Jo, kome fol me ty për Adrianën, si një njeri që është shumë pozitiv, një njeri shumë e dashnit madhe, edhe një njeri që... Në fakt, njerëzit e tu të kanë shumë për zamër. Një shala më kanë. Nuk e di. Po, në e di që besoj që po, bilet pak tërme që ata që këm kështë që rri e di që po. Okej, se unë u shmontova krejt komplet. Adrian, që kjo është një artë? Që shumë bëj ka zemra. është një artë që po përdoret në misionin një kafë me Lavin. Okej. Edhe këtu kam diçka për ty. Hajde. Që në fakt unë për e qeli. Edhe për janisi për t'i api me rabë. Edhe ki me mundu, pap, bota e janë televizionit, bota jo të aktrimit, ndo njëre të shtinë në atë mënyrën që me përbalu qëtë situatë. Kërë që ki me mundu, se cilën me ledzu, po me ledzu vetë, edhe në anën tjetër mu përmbajtë. Po provoj. E para. O, zëti marë. E para. Dikush ka shkru mua? Po. Okej, a me ledzu me emër, me mbi emër? Po, krejt. Alban Visoka, fajteri. Një shok jemi, ose ma mirë mu i me thonë vla, jemë, son i thamë vlajo. Ta këqyri që amë, o, zëti marë, jam tu dridhë pak. Për tërë këto vite sa njëhemi, një shoqëri e cila veç ka kalu në familje duke pas parasysh që pjesën matë madhët kos e kalojmë bashkë. On e thiri më truke. Nuk ishin mjaftu kush e di se sa ko me i tregu eksperiencat së bashku që i kemi kalu. Një si person qetë, human, e di që me dhonë veç dashni përse cilin njeri që e ki për rrath teje. Labi nga kërkoj me vequ diçka gjatë krejt kohës që njemi, po aqë shumë kemi kalu sanet mira që zdita cilën me vequ, po mu kujtu një diçka e thjesht që kena kesh shumë sët e adit e përmen. Edhe po ma mërmenja për qka. E dita ishte loja Zvicra vëse Serbia, edhe të kisha ofër, ishim të e shiku lojën bashkë edhe thash rrim ma larkë se në qovë se jep gollë Zvicra, fjallën e fundit që kemi ndëgju është që ti uj, që ti uj. Dhe me ku më re. Edhe më bjën të vjetë. Me të me këqit bjën të pikta. Po të soni, rësha më prani, o lësha njëri të e këqyr lojën. Edhe në prejnë rajta, po shumë ju afrojshë, edhe tha, he, këmu tha dilë që atje se me bo me dhonë Zvicra gollë, ta vishë kur ta një ishë një zo, që ti uj, kishë më kapën për plasë. Zërë të vekëshë. O zëti madhë. Albanin, ose fajterin që e njojmë krejtë si fajter, është një këngëtar, një reper shumë i mirë, shumë i thellë, shumë shkruan sanet mira, edhe është i jashtë zakon shumë si person. Jo veç Albanin, po edhe grun edhe dy qikat e saju në i du shumë, është njeri i jash zakon shumë edhe njëhet për foret matë mira edhe që i ka qëto. Te i përkeshi me ta dhe ma bënd ditën 2 minuta. Me nëzi pres me u taku me ta se më disponën te i për shumë. Okej. Ta shme kajtë. O nuk e ditë. Se se le qëtë të fundit, se e di që me Albanin sunit. Nuk e di. Nuk e di.